Ibn Kaim El Gjauzije Kopshti të dashuruarve dhe shëtitja e të përmaluarve Sinonimet e të dashuris në gjuën arabe dhe kuptimet e tyre Nëndë më Sedem Dashuria që pasohet me pendim dhe dëshpërim Sedem në gjuën arabe i thonë dashuris që pasohet nga pendimi dhe dëshpërimi Njëzet Njëzet gamarat, dashuri që ka plon zemrën. Fjala gamarat në gjuhën arabe është shumë si i fjales gamratun, që në të vërtet i thonë dashuris, dehjes ose hutimit që ka plon zemrën. Allahu i madhruar ka thënë, malkuar qofshin gënjështarët, atat cilët janë të hutuar një një rancë, pra nda i lërje ta për një farë koe në shkujdesje në tyre. Gjithashtu, gamrun i thon ujt që mbullon gjithshka, gamarat i thon edhe vujtjeve të vdekis, ndërsa gamarat e lhub i thon asaj që ka plan zemrën e dashuruarit. Njëzete një, u e hel, frik të rënditje, Fjala u e hel në jona ramë të sot frik të mer tronditje. Dashuria është juetur kështu sepse përmban në vetvete goditje, magjepsje dhe frik. Dikush mund të pyes, "Pse bukuria është shokuese?" Përse i dashururi kur e sheh të dashurin e vet papritur dridhet, zverdhet i lidhet jua? Një poet ka thënë, Sa herë që e shoh atë papritur, gjuha më lidhet aq sa nuk përgjigjem dot. Thuhet se shumë nga të dashuruarit nuk e dinë shkakun pse ndodh kështu me ta. Po ashtu u thuhet se bukuria ka pushtet mbi zemrat, kështu që kur ajo shfaqet, pushteti sa i trondit dhe i frikson zemrat, ashtu si që bën mbreti dhe të tjerë njerës fuqishëm që kanë pushtet mbi trupat. Pra, bukuria dhe dëshuria kanë pushtet në bizemrët, ndërsa mbreti ka pushtet në trupa. Kur pushtetin në bitrupa të shkakton frikë dhe tronditje kur shfaqet, po pushtetin në bizemrët që është mëj madhë se aji, është të në gjithështu se bukuria e robron zemrën, kështu që kjo e fundit e ndjen se është sklabe. Prandaj, kur bukuria shfaqet para parasaj, ajo dridhet një loj si që bënë robi kur shfaqet a i që e ka robër Për këta arsye, nëse njeriu nuk e shetë dashurin e ti, nuk i ndodh kjo të rënditje. Një poet ka thanë, shenja e ati që në zemër ka dashuri, është se kur e shetë të dashurën ndryshon. 22. zetët nevoja, Në gjuhën arabe, shëgjen i thonë nevojës. Dashuria është që e të rëkshtu, sepse i dashuruar i ndjen një nevojë shumë të madhe për atë që dashuron, ku do që tjetë. Një poetë ka thënë, Mi të tjerësh do të të tregoj se kam dy nevoja, një në nejtë dhe një në sindë. Shokët e mi i kaluan shumë, por nuk dëshuruan si unë. Njerëzit kanë dëshurit e veta, por si timen as njëse ka. Po ashtu, shqedjen i thonë dhe trishtimit, dëshuria i përmbandë dyja, edhe nevojën, edhe trishtimit. Njëzet e tre, la i gjë, shkaktues dhimbjesh. Në gjuhën arabe, fjala laij është subjekt i foljor i preardhur nga la aja, e cila do të thot dhimbje ose djegje e shkaktuar nga një goditje. Në këtë kuptim, dashuria djeg zemrën dhe i shkakton asaj dhimbje. Një i abë, dëshpërim, melankoli, depresion. Në gjuhën arabe, fjala i abë vjen nga fjala ke e cila të regon një të keqe piklimi, dëshpërimi dhe melankolie. Kjo fjalë përdoret edhe për të përshkruar njërën gri apo të përhimtë. Këtë njërë mere dhe fytyre të dashuruarit, kur humbetat të që dashuron dhe mi tyre styre një gjendje e keqe që quet keaba, depresion. 25. Uasab, së mundje Në gjuhën arabe, uasab i thonë së mundjes dhe dhimbjeve të dashuris. Kjo fjallë është përdorur edhe në sunet, me kuptimin e dhimbjes si që thuet në këtë hadith të vërtet. Por gjithdo shqetsim dhe dhimbje që e prek besimtarin, qofte dhe e i nga shpimi i një gjembi, Allahu i shluen ati i pies nga mkatet e veta. O ashtu, u asaba i thonë diçkaje të vazhdueshme. Në kuran thuhet, ata dhëtë kënë dënim të vazhdueshme. A ti të kon bindja për gjithmonë. 26. gjasht Huznë Trishtim dëshpërim, brengosje Në gjuhën arabe Huznë i thonë trishtimit dhe dëshpërimit. A i konsiderohet si një nga sinonimet e dëshuris, por në të vërtet a i nuk është një nga sinonimet e saj, por një nga shoqeruesit e saj të vazhdueshëm. Trishtimi është një gjendje që e prek të dashuruarin kur diçka nuk shkon mirë dhe përderisa në dashuri do të ketë gjithmonë diçka që nuk e kënaq zemrën, ajo dashuria për herë do të shoqërohet nga trishtimi dhe dëshpërimi. Në një hadith të vërtetë, për cilët se profeti paqja e Allahut qoftë mbi të qofë në bita lutej, o Allah, kërkoj të më ruash nga shqetësimi dhe dëshpërimi nga pazotësia dhe përtëtësia, nga frika dhe kopërëtësia, nga pesha e borgjit dhe poshtrimi prej njërësve. Në këtë lutje, a i ka kërkuar mbrojtje nda i tëtë gjërave të ndara në katër qifte, ku se cilja palë shokëron tjetër. Kështu, shqetsimi është shokëru e si përhershëm i të shpërimit. Kur ka ndodhur diçka e keqe, zemra dëshpërohet. Nëse kjo e keqe pritet të ndodh, atëre zemra shqetësohet. Pazotësia dhe përtacia janë bashkë të përhershëm. Kur njeriu nuk e plotson veten për mungesë të aftësisë, atëre kjo quhet pazotsi, Dhe kur nuk e bën këtë gjë për mungesë vullneti dhe dëshire, kjo quhet përtacia. Frika dhe kooperacia janë bashkëshoqërues të përhershëm, sepse njeriu i janë dhënë trupi dhe pasuria për t'i shfrytëzuar në dobi të Frika cakut nuk i bën dobi trupi, ndërsa kooperacit nuk i bën dobi pasuria. Edhe pesha e borxhit dhe poshtrimit për njerëzve shoqërojnë vazhdimisht njëri tjetrin, sepse në shtrimi i njerëzve është dy llojesh njëri është i drejt dhe tjetëri i pa drejt. Në nështrimi i drejt, është a i shkaktuar nga pesha e borgjit që duhet shlyër, ndërsa në nështrimi pa drejt, është a i që i bëhet tjetërit me dhunë dhe poshtrim. Allahu i madhruar ka hequr në djenjat e dëshprimit dhe të frikës nga zemrat e banorëve të gjenetit. Kështu, ata nuk dëshpërohen, për çka lan pas dhe nuk friksohen për atë që do të vi. Kjo është e vetë mënyrë që jetët bëhet e lumëtur, ndërsa dashuria dëshurie vazhdimisht nga frika dhe dëshpërimi. 27. Kemed, pikëlim i fshehur. Në gjuhën arabe, kemed i thonë pikëlimit që njeri u fshehë në vetën. Në të vërtet, kjo nuk është një nga sinonimet e dëshuris, por një gjendje për e përheshme që e shokjerona të, me gjithë shumë njerës nuk bëjnë dalimi disë këtyre dy koncepteve. 28. Ledhun Djegje Në gjuhën arabe, ledhun i thonë djegjes që shkakton zjarë. Djegja është një nga pasojet e dëshurisë, Në gjuhën arabe kjo fjalë përdoret edhe për të shprehur në mënyrë figurative djegjen që shkaktojnë fjalët, prandaj thuhet Allahu na ruaj nga djegjet e tij. 29 Harak djegësir Po ashtu edhe harak në arabisht i thuhet djegësirës e cila është një nga pasojat e dashurisë. Me gjithë të, djekësira në zemrën e njeriut nga njëherë ndodhë për shkak të dëshuris dhe nga njëherë për shkak të zemrimit. Në lidhje me këtët fundit, në një hadith, thuhet. I lasha ata që të dijen nga zemrimin dhe jush. Tri djetë Suhtë Pa gjumësi Në gjuhën arabe, suhëd i thonë pajumësis shkaktuar nga dëshuria. Poeti e buke bire e lë hudheli ka thënë, ajo e solja të zemërgur të dobet të pajumë kur flenë natën e të qaltisur. 31. Erek pajumësi Po ashtu edhe Erek, në arabisht i thonë pa gjumësis që është një nga pësojet e dëshurisë.